Zjarri i rënë që prej pasdites së djeshme në malin e Shëngjinit ka vijuar edhe gjatë ditës së sotme, duke bllokuar edhe qarkullimin e mjeteve në aksin Lezhë-Shëngjin. Bllokimi ka ardhur për shkak të rrëshqitjeve të gurve nga mali në afërsi të Knallës. Policia ka bllokuar një rinkrat të këtij aksi në drejtim të Shëngjinit që prej orëve të parë të mëngjesit, duke devijuar lëvizjen e automjeteve nga rruga e Kunës. Gjatë natës, 8 zjarr fikse të ardhura nga Mirdita, Kurbini, si dhe 2 nga Ministria e Brendshme kanë luftuar me flakët, duke mbrojtur banesat dhe depozitat e karburantit që ndodhin në këtë zonë, por terreni i vështirë si dhe era e fortë kanë vështirësuar punën e zjarr fikse. Rreth mesnatës kanë bëritur edhe forcat e ushtrisë, të cilët kanë nisur të ndërhyjnë me mjete rrethanore. Pasi është shmangur rreziku tek depozitat e karburantit, vëmendja është përqendruar në lagjin Nën Tereza. Sipas shtabit të emergjencave civile në prefekturën e Lezhës, në mesditë zjarri në malin e Shëngjinit është lokalizuar, ndërsa po punohet intensivisht për shuarjen e plotë të tij. Shkak për rënien e zjarrit është bërë ndezje me turinave në afërsi të Knallës. Si pasojë temperaturave të larta, ka patur e ndërprerje të energjisë elektrike thuajse në gjysmën e rrethit të Lezhës, nga ora 14 së martës e deri rreth mesnatës së kaluar.